Falë donatorve, falë bashkisë, nga gushti 2016-ës, tashmë kemi të totalisht rekonstruktuar, mobilje totalisht të rejë, po të dhe në masën 100%. Thank you.
Po ti bi to vrče po mi jedna sala? Gde? Po kada sala, po ti pustaj še tri sala. Po vedem zravo, pa do maša? Po kada sala? Po kada sala? Super, hajde! Thank you.
Po, keni 2 minuta po që ta më shtupën dhe pasaj qa keni mish? Pure, keni pure. Aha, keni pure. Një copë, dy copë? Një për dy.
Do they do them? I am most warm and chill and cold. Sepse mënyra se si gatuan, çdo gjë gatuan këtu, pra vinë të freskëta nga pazari. Në mëngjes. Dhe në momentin që ambasadorët që se vjen proporsin, po vjen për të si heqin fëmijët këtu nga private ke publika, kanë që kemi arritur në një fazë shumë të mirë. Ka kërkesa për shumë shumë. Koordinimin e punës duke i quar dhe kopshën e tjera ato që janë praktikisht për përgjithuar në këtë kohë dhe ta kohën të të Për një vend të lirë, sa të kemi të kemi? Një qërë dhe në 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 Aktualisht sot kemi 2800 fëmijë në qeve në Tiranë, 4800 kemi 4200 në Kosovë. Fatkeqësisht, kërkesat janë për një vendim 7-10 kërkesa. Ndërkohë që kur erdhëm i gjetëm me kapacitet bosh, tani kemi 7-8-9 kërkesa për një vend. Si fletim me matë, kemi ne si drejtorin bashkisë si dhe përgjithë. Ku do janë në prioritet? Një vend në prioritet të punësor, personat me mundësi ekonomike, edhe familje të mundësi. Po që ngele dhe pa shumë kërkesa, dhe mu pa ka shumë, ka shumë kërkesa. Kërkuar e kështë e kam në që qëtë si. Kërkuar është reguluar kopshti, ka shumë kërkesa. E di, po kopshti ka dalë në gjithë. Kërkuar është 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 Në total, sa kemi bërë një vit? Ne kemi bërë 27 kopshte të rekonstruktuar me të gjitha elementet e infrastrukturës dhe komplet në bazë materiale dhe kemi bërë edhe të gjitha qeveret e Tiranës janë njëra më mirë se tjetra. Dhe kish problemi që ne kemi, ka kemi shumë të mira dhe ne kemi shumë të kesë. Unë ju falenderoj shumë. Shumë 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 Mirë paci për atë. Kale ma, paci! Paci! Do t'i mbaroni të gjitha, në? Po, nuk e një.